E pra, ishim mësuar të flisnim për Covidin, por tani në fakt do përpiqemi të jemi më të qetë, sepse gjithë jeta ka ndryshuar, duket sikur e kemi lënë deri diku pas dore dhe mund të themi që kujtesa e mjekullt post-Covid-19 na ka vënë diksi në më të rehatuar në përditshmërinë tonë. Kemi të ftuar ama personin që gjithmonë na ka qetësuar sa herë që vinte në studion tonë dhe sa herë që ne deri diku na kapte paniku mbi atë çka po ndodhte, çka do të ndodhte, si ishte situata. Dhe ai është doktor Ilir Alih Mehmeti, epidemiolog klinik dhe endokrinolog. Përshëndetje, Ilir, mirë se na erdhe. Mirëdita. Faleminderit. E kënaqësi të kem sërish në studio, me thënë të drejtën se sa herë që ke ardhur këtu, e thash edhe pak në prezantim, ke qenë gjithmonë një figurë nga më qetësuesit për gjithë panikun e madh që shoqëron të gjithë situatën me Covidin, të gjitha këto hyrjet e reja, Covid kështu, Covid e shtu, emërtesat e reja, deviacionet, mutacionet, dhe duket sikur tani, jemi qetësuar disi apo jo, Klajt, është qetësuar jo? Por, ka persona cilët vazhdimisht të thonë se Covid i kalon në pasoja, dhe kanë parasysh kujtesën. Pra kanë një lloj kujtese të mjegullt. Ti për shembull, po kemi edhe Lilën në studio, kemi në Lilën në më është mbushur mendja që kemi disa persona, paraqitun në rrethin tim të afërt, i kam pasur disa persona të cilët e thonë këtë shprehje. Bëra një lumtim të pakët dhe pash që BBC-ja kishte bërë një mini reportazh. Brain fog që i thonë. Brain fog e kanë si koncept. Mjegullimi i mendimit, i kujtimit. Il Corriere. Pra ka disa studime, të cilat nuk janë në numër të madh. Mayo Clinic në Amerikë. Ne kemi bërë një insert i cili i sjell këto dhe duam të pyesim sa ka këtu, sa qëndron e vërtet dhe sa qëndron në mit në një farë mënyrë, se kemi pas pak qejf për histori të bukura këtë periudhë dhe sikur trillojmë, trillon shoqëria ndonjëherë, siç kishim ato Omicronin apo disa alternativa virusesh. Ndjekim insertin dhe kthehemi në studio. Tani, doktor, mua vetë personalisht, tani s'nga vetja, se po qeshim pak tu, se dikur po themi, kishim frikë, mos rinim so bëndezur, këtheshim, kjo është një tjetër histori. Po ti të nisesh për të bërë diçka, të mbërish në vëndin ku ke për të bërë, dhe pa pritur, ta kesh zero memorien, blokimat, dhe të ngelesh, dhe tu është nuk ka mundësi, do me pra, të ka ndodhur, e ke ndjerë këtë periudhë. Absolutisht e ndjerë. Klasë pas Covidit, dhe se më përpara. Pas Covidit. Sa të tjekë, ndjerë këtë? Pra ndaj edhe i bëra paralelizmin me faktin që kjo pasiguria e shpejtësisë që haruam sobën, apo është një gjë njerëzore, me ndojë, mund në ndodhi kujdo. Edhe të harujmë qelsat ndjerë, mund në ndodhi kujdo. Unë se kam ndjerë, edhe unë kam vëllu Covid, për nuk e kam ndjerë. Mua më ndodhë për shumë që të ledzoj një dokument aty për aty, apo të shkoj të nisëm të bërë një veprim të caktuar dhe për para ati veprimit të mbetem të stepen dhe të them. Tani, parimisht, a mundet një virus që prek mushkrit konkretisht të ndikoj në trua apo mësak në aftësit kognitive? Parimisht. Pa tjetër që po. Mos të harrojmë faktin që ullë oksigenin. Oksigenin më pak në tru. Absolutisht, një problemet që ka patur, ka qenë kjo potenciale. Mundësia potenciale është aty, kjo është shumë e qartë. Me gjitha të, duhet nga të rojmë me ca gjëra që janë normale, si kjo për shumë të shkova, o futa ke voma, nuk e dipë të futa. Apo për referenze që do doja. Apo haresa për një farkohen ndo një emri, ndo një personë, ndo një dikur. Edhe kjo, po si e ka, po këtë janë hynë gjërat normale. Ne këtu të flasim për gjëra që mund prishin funksionin, pra në qofë se prishin funksionin e njëriut, familje, shoqërin, pun, etjera, etjera. Por mos të harojmë një diçka, është shumë e vështirë për të studiu, sepse të pysë është dika a harron, kjo është tani është një pytje subjektive. Por studimi i dytë, qofë se vërë e re, këshim bërë shumë bukë, këshim bërë dhe lojra, ata thoshin jo nuk harrojmë, por ku këshim bërë lojrat, ata me Covid kishte idealisht do kishte qenë nëse ndonjë grup diku në botë do kishte ndonjë panel njerëzish që ti kishte testuar përpara se ti infektoheshin, mund të ketë qelluar ti kanë testuar sërish mbas infektimit, kjo do ishte ideale se krahason me veten e vet. Megjithatë, pra jo me të tjerë. Megjithatë, prap vështirë është, pse po ju kujtoj shumë gjëra. Një element kemi pas një stres të stërmatë në dy vjet e sa neve ndryshum stilin e funksionimit. Ne filluam qëndronim shtëpi, filluam punonim online, nuk takonim më njerëz. Këto kanë ndikim. Dhe çuditërisht një ditë dikush vjen në një firmë, tani duhet të kthesh në punë,
Ti kthehesh dhe çuditërisht mas 2 vjetësh që punon online, këtu nuk jep këtë njëtin rendiment. Por kjo është normale sepse pra ky kushtëzimi që na bëri karantina, po themi, ndryshoi sfondin tonë, duke ndryshuar sfondin, ne automatikisht kemi probleme me lidhjen e objekteve, pra u fjodorën e tako gjithmonë në zyrë në punë, kur nuk e shokë më në zyrë në punë, duket sikur nuk e njofë, kështu i bi. Po besoj se ju e keni parasysh që keni taku njerëz në herë jashtë kontekstet, pra dhe thu, nuk e prisin, se lidh tët. Dhe nuk e lidh fytyrën me personin, dhe dikur kujtojë dhe thua, po mirë, po ti çdo këtu, sepse unë jam sutë të shokë. Këtë e gjëra normale. Pastaj, çka kemi tjetër që nuk e kemi... Pa hequr faktin që dhe Covidi mund të shkaktojë, pra këtë nuk po themi që kjo nuk shkakton asnjëherë, po thjesht këto janë ato limitimet, le të themi, ke studimet, sepse është e vështirë që ta bësh. Mos harrojmë një element tjetër, po ai tej përdorimi i ilaçeve. Po, që ka qenë pa. Hapeni ato fletat e ilaçeve që janë marrë, lexojeni nëse i keni shpirt. Kemi bërë emision për atë, po. Dhe ja, nuk bën punë gjithë ato vitamina që morën. Mua personalisht më thon nga përdorimi i madh i ilaçeve, një situatë ka qenë domethënë ekzistente, tani të flasim me mykun, për shembull në zorën e tij. Unë vetë personalisht kam pasur këtë problem. Ky mund të jetë një problem, për shembull, morëm, meqense morëm një ky, më shpesh mund të jetë kandida, kandida albicans. Që një farë sasi e kandida është normale, ndihmon për tretja. Po, kur kjo sasi te i rritet, rritet shumë, pse se kemi heq bakteret, i kemi vrarë për mes antibiotikë. Ato bakteret që na duen, se ka, që na duen e s'na duen. Me qëfar ushqehet ajo? Ushqehet me sheqer. Do të thotë trupi jot, po merë më pak sasi sheqeri, mos harrojmë truri sërisht ushqehet vetëm me sheqer. Nuk ushqehet me asgjë tjetër. Pra, kjo të ndikon edhe në çrregullimin e gjitha cikleve hormonale, sjell lodhjen, sjell këtë turbullimin, le të themi se ky është një term shumë i bukur, ka rreth 10 vjet që përdoret, kjo mjegulla e trurit, brain fog. Por që mund të shpjegohet nga fakti që truri nuk po furnizohet mirë me ushqim, nuk po furnizohet mirë me oksigjen e me radhë. Mos harrojmë dhe element tjetër, që përgjithsisht janë moshat e vjetra që kanë vujtur më rënd, sepse ka ta është paraqitur më shpesh kjo përgjigje dhe ato që në fillim kanë një farë problemi, ka filluar një farë zbritje kognitive. Kjo patjetër mund ta ketë shpejtuar. Tanë na futë ke moshat të vjetra. Po, jo, po flasim për këtë mjegullën, flasim edhe të rinj shumë, domethënë neve në zyrtë pak të kemi koleg të rinj dhe prandaj çdo dish moshat e mëdha do justifikonin shumë thjesht. Tani një pyetje, në listën e gjatë të simptomave që u folën në fillim për Covidin, nëse mban mend sapo filloi Covidi, të gjithë çdo simptome quhen pjesë Covidit. Okay. Më pas, me kalimin e kohës ato filluan filtroheshin. Kjo pjesa e dëmtimit të aftësive kognitive ka qenë potencialisht një mënyrë atë për flitej apo tani doli më mbrapa. Jo, për flitje, sepse është që smundi vera, nuk është smundja e parë që e shkakton këtë. Ka smundje tjera që kanë shkaktuar më parë. Ka ilaçe që e shkaktojnë. Pra, nuk është një diçka që ne s'njohim. Dhe hyn sidomos për sepse shive. Me të vërtetë ilaçet i morën sepse patë Covidin. Pra, le të themi hallka e parë ishte Covidi. Por sa veta keni njohur rreth rrodhë jush që kanë marrë antibiotike antiviral? Studimin në shkallë botërore thot 3 çereku i personave të infektuar kanë marrë antibiotik. Nevoja ka qenë 8%. Nuk kanë marrë antibiotik, po kanë marrë 8% duhej të merrin. 76% kanë marrë. Wow. Pra ju e kuptoni këtë që tani po ta hapni fletën e parë, antibiotiku të parë që keni shpik, kushdo që kanë gjatë tani, edhe ta lexoj kështu rastësisht. A kanë ndonjë gjë të bëjë me trurin, a kanë ndonjë gjë të bëjë me efektet kognitive ose çfarë do lloj antibiotikë ram njëri. Mund t'i marrin gjithë në radhë. Mos harroj që kemi bërë dhe intraven. Që kanë efekte më të mira. Covidin po lidhet me atë që ne kemi pasur studime përgjatë. Patjetër mund të jetë virusi vet, kjo po është akoma në studim. Jo, po mund të jetë edhe për faktin që nga mjekimi që kemi marrë, apo të gjitha. Mund të jetë nga mjekimi, patjetër mund të jetë nga smundje tjera që kanë qenë aty dhe ne nuk i kishim zbuluar, i zbuluam më mbrapa. Ju keni vënë re që në këtë moment po zbulohen gjëra. Shumë gjëra në fakt, shumë vërtet njerëzit që kanë kaluar Covidin në përgjithësi përballen mbas 2 apo 3 muajsh me këtë pikë. Ka edhe disa dhe ndoshta që disa njerëz çdo gjë që i ndodh, mund të ndodhë prej moshës, ia çën Covidit. Po them tani për shkak të stresit. Stresi është një gjë që kur ke një periudhë stresuar jetë, mund të sjellë. Sigurisht, ama këtë duhet dia. Ka ndonjë mënyrë për të diferencuar këtë lloj humbje kujtese, këtë lloj mjegullnaje nga ajo që ka është pasojë Covidit dhe ajo që është pasojë stresit apo jetesës normale?
Jo, vështirë që ndonë do të këtë. Se mos harrojmë një diçka. Covid-i ka shkaktuar stres. Edhe kur s'ke qenë me Covid, ke qenë i stresuar se mund të infektohet. Edhe në qovë se s'ke pas frikë se infektohet, kishe frikë se humbje punën. Ke pas frikë se, nuk e ditë, s'kam mundësi për të ushqy familjen, sepse ka situata nga më të ndryshme, dhe stresi mund të... Ke pas frikë që, jo din, mani më dhe të rendin e ribotror, e me radhe, me radhe, me radhe... Katerori konspirative. Po, të stresojnë, sigur që tjetë, pra ndikimin e vetë e bëjnë këto. Shumë e vështirë studiohen efektet kognitive dhe shumë e vështirë që të thuash shkakun. Në këto moment, gjitha këto që neve po bëjmë, janë studime vëzhgimore, që do të thotë ne po vëzhgojmë dhe po themi këto e kanë qikë më shumë, këto e kanë qikë më pak, ndoshta mund tjetë kjo. Edhe studimet ishin të vakta, po të ishikoj e bëshim numër të vegjel. Ideal ishtë duhet fillojnë studimet eksperimentale, po ju e kuptoni që ke njerëzit, nuk është etike tani ta marrim një person, ti fusim Covidin edhe të shofim sa i bjen. Këto mund të bëjmë, do shta ke kafshë të laboratorit. Mas marrës leve për kapse, po nuk e bëjmë do të tek njerëzit. Tek njerëzit. Doktor, ka pasur një simptom të çuditshme apo të rrallë që sot mas 3 vjetësh mund të themi që Covidi ka pas veçori? Për shkakun ka qenë më një periudhë për lëkurën e këmbëve, që skuqej, ka qenë një lloj rast, një lloj simptome. Apo në momentin kur ikte nuhatja, ka njerëz të cilët pra, nuk kishin ose nuhata në fillim u tha shumë nuhatja dhe shija patjetër. Ne do kujtojmë diçka që ka një format mjekësie që thotë smundja e rëndë kurohet e para. Merresh në fillim u mor me emergjencën. Pra mundësisht mos të infektohesh, pastaj kur infektohesh mos të mbush tjetër ose mos bësh rënd. Tani shumë qyrë kemi dalë ke faza si t'ja bëjmë këtyre pasojave, se do thot që nga kjo faza akute kemi dalë dhe po merim me këto. Por dhe ke këto ka shkallë të ndryshme, pra e para 15% e njerëzve që kanë kalu rënd, kanë akoma vështirësi frymarrje. Pra fillimisht do merresh me mushkrit, sepse është organ jetësor. Këtu shija dhe nuhatja është goxha mbrapa në listë. Pastaj mendoj që efektet kognitive janë të rëndësishme, vinë direkt këtu, sepse mund të prishin funksionin e jetës. Pra, njëri mund mos jetë më i aftë të punojë siç duhet, me të njëjtën performancë. Po, me ulje performancës. Mund të harrojë gjëra në familje që mund të jenë të rëndësishme. Në fund fare kalojmë ke shija nuhatja. Kjo të themi drejtën, duke qenë dhe më prish cilësinë e jetës, patjetër që prish cilësinë e jetës, por duke qenë më pak e rrezikshmja për jetën, dhe që nuk e prish funksionin e jetës, se pa ullë cilësim, por në punë punon njësoj me familjen, me është njësoj për shëqërinje e i vlefshëm njësoj, nuk është studiuaj shumë. është pa që shumitën dërmuset rasteve rikthehet, por ka akoma raste goxha gjatë që s'është këthy totalisht, mund t'jetë këthy pjesërisht, dhe raste më të rallë që s'është këthy fare. është një pytje që shumë njerëz mund t'a bëjnë tani, jemi në verë, shushyrë në shumë vënde, është edhe Italia, sot i hoqet gjithë kufizimet. Në shkator, ka një shansë në vini tampon, një detyrim plasë, pak të në pjesën e uhtime, pa për një maskë. Jo, më fali që jo kujtoj, po kam idejnë që a i shtatorë është moni frikshëm. Gjithmon kujtoj e një këtë që virus është gjithmon për para nesh në kohë. Pra, kur kujtojmë neve, a i është gjithmon hapa më parë. E tani që po pjusën disa mujë për para, pra për para është e... Pa tjeve, është gjithmon më parë, sepse kështu është natyra. Ndryshoj ai, pa do kuptojmë ne, pa do shofim çfarë mund të bëjmë. Psikoza kolektive ka rënë. Nuk ka më një psikozë kolektive kundra Covidit. Shifrat janë rënje, gjithë Europa, gjithë SBA, le të themi hemisfera veriore, që po hynë drejt verës, është qetësi, nuk ka asë një shtetë vetëm. Por, për hyrje në pandemi, dim gjithmonë që është një patogen, zakonisht një virus që na bënd të hyrje në pandemi, por nuk ka një kritere për të thënë se çfarë është një pandemi. Nuk ekziston që të thosh ka këtë, ka këtë, ka këtë, dhe tashti që s'kemi këto dyja nuk është më. Dalja nga pandemia është çështje më e vështirë, nuk është më shëndetësore. Sepse ju e shihni, ka raste, akoma ka raste, kudo ka raste. Pra supozohet që është akoma pandemi sepse është në gjithë botën. Po ashtu është dhe i infarkti i zemrës. Gjithë botën mund të
mund të zërë një fakt njëri. Po, ma të mësuar nga që ka qenë gjithmonë. Dhe gjizëteria. Dalja nga pandemia është social-politikë. Do po të shëku shëqëri, dhe qeveri. Pra, deri tani nuk shikohet një gjë që do ketë. Dhe Japonia shtet rrethimin, u hapë më në fund edhe për të huaj. Se si është hapur me sa maska dhe me sa dorash ka, do të na e tregojnë ata që shkojnë atje. Sepse teoria zero Covid ishte dështuar, vazhdon është dështuar, kështu që kush vazhdon të ndjek thjesht. Pra, teoria më e mirë që doli tani mbas 3 vjetësh, doli që vendet që u përballën fituan të parët, më sa u duk. Do thënë ajo pjesa e ruajtjes ekstreme në fillim për të ruajtur nuk funksionoi. Do ta marrësh që do ta marrësh dikur. Sigurisht. Sigurisht, rrallimi ishte gjë e mirë, ta ngadalsosh në mënyrë që të mos përmbysë spitalet. Kjo ka qenë gjithmonë arsyetimi. Por të mbaje mbyllë, ndërkohë që spitalet janë bosh, kjo thjesht shkatron pjesën sociale, ekonomike, arsimore, pra, mendore, e më rrallë. Pra, kjo është një lloj balance. Por ka të bëjë shumë edhe për shtatja njeriu. Ma një mundu mars në 2020, njerëzit ishin si alien të veshur. Po, tani edhe në shtëpi vetë. Me... Kur dilin, nuk guxonin, kishin shkop me vete që të shtypnin buton në ashensorit. Pra, mund kujtojmë shumë gjëra, kishim njerëz që bën dezinfektoni me spray trotuarin. Pra, ajo i lija e majmunit, një pjesë po lija e majmunit tani. Do të na bëjë lija e majmunit pandemia? Zot, jo, absolutisht jo. Apo ne jemi të vaksinuar shqiptarët me atë vaksinën klasike? Të lidhë. Si që ishim sensitiv atëherë, ndaj këto fjalë, tani jemi sensitiv ndaj fjalës lija majmunit, dhe tani ndaj viruseve, tani çdo lloj gjëje që ka një virus nga mbrapa, neve na intereson, në mënyrë absolute jo. Është mërësisht shumë e rrallë, është shumë pak e transmetueshme, nuk ka asnjë shans që të kthehet dot. Në çfarë? Si është ai paniku na është ngjitur dhe mediat janë shumë aktive. Kapacitetet tona për ta zbuluar janë rritur, se bëhet edhe me PCR kjo. PCR-t para 2 vjetë ishte shprehje huaj për neve, ishte... Ta shi po e the e mimi faktor borgjes, dakor? Kurse tani PCR-n e kemi çdo cep. Tani PCR-n e kemi çdo cep edhe vetëm lek të kesh. Pra, bëm pytjen, po në shtatora duhet bëjmë çdo javë. Kjo vaksina që kemi përgjithsisht këtu neve... është vaksina lisë njeriut. 35 e si për... Me milin e majmunit, për alert, tani të bëjmë... Na bëm punë, na ka për punë. Kur të kthehet në problem. Faleminderit. Santa Klajdi, të nderuar miq, kemi përfunduar këtu. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët, ju rrësërisht takim nesër në të njëjtën orë dhe ju themi mos u panikosni për Covidin. Merrni me sportivitet, ka ardhur vera, është ngrohtë, ka shumë më pak raste se ç'kemi patur një herë në shqip. Bukur.